Të panishëm janë mjaftë personalitetet kulturës, gazetarë, shkrimtarë dhe ekipe televizioni. Profesor Bogdani befason me cilësinë e imagjinatës e cila ushqen pa kursim gjuhën që shpërfaq nga faqe në faqe mendime dhe ulumtime. Çdo ulumtim të jep ndjesinë e goditjes që kishi që kërkon të mbulë deri në fund gozhdën në drastë psiqikës tonë për ta fiksuar atë jetë mot. Ai shfaqet gjithmonë në lëvizje dhe në kërkim të rrënjëve historisë të popullit tonë. Është një kërkim më i vështirë se sa ideologëve që kërkojnë arin, sepse bëhet me pak njerëz dhe me pak mjete. Sigurisht profesorit i duhet së pari ti dhe një shkrimtar. Akademik, shkurt, është një gjuhë njerëzore e njerëzve apo e socializme që janë në kërkim të së vërtetës. Është një art që i ka pothuajse të gjitha. Ja një përshkrim i profesorit, për shembull në faqen 248. Edhe pse ajo kishte ngulitur vështrimin poshtë, dukeshin sytë e mbushur plot meditim, duke gjalluar një pamje manitse. Ishte e ëma e cila dinte përmendsh mira e mira vjersha lirika popullore ruse. Kjo ndodhi sepse prirët e tij të natyrshme u shyen pambarmisht nga ëma e tij, nga vargjet lirike të poezisë ruse popullore që mbajnë era qumësht, aromën e fushave, livadëve dhe barit kositur. Libri i fundit për nga rradha i profesor Bogdanit, profesor doktor Ramazan Bogdanit, mbyll kolanën e veprave e 19 veprave në fushën e etnokoreografisë. Si pas mendimit tim, veprimderi e profesor Bogdanit i ngjan një murit madh kines, për balë zhduke së rënimit të pakthyshëm që shkakton humbja e traditës. Duke përcjell brezave amanetin, nuk duhet kursyer asgjë në kërkim të vlerave shpirtërore dhe pasurive të shpirtit të të parëve tanë. Mendoj se ky kërkim i studiosit të mirë njohur Bogdani është një vlerë e shtuar në dokumentimin dhe memorimin e fakteve dhe argumenteve shkencorë, në drejtim të zbulimit, njohjes, mbijetesës dhe vazhdimësisë e ekzistencës tonë si komb e kulturë kombëtare, në këtë rast nëpërmjet kërkimeve etnofolkloristike. I kompozuar në rreth 400 faqe, shkletimi i tij kalon relativisht shpejt, fal një gjuhë të qartë e të sinqertë, shpeshherë me tone naive. Oferta e autorit për ndarë me lexuesin edhe aspekte njerëzore familjare të jetës tij, mobilizoi studentët i bëjnë ato. Haj Maktheu, të lutem falja. Në fushën e etnokoreografisë, historisë apo në fushë të tjera, nuk do të thotë të bësh ca e sapo për të kapur një vend pune, apo për një rrog relativisht mirë. Përkundrazi është një përgjegjësi mjaft e madhe shkencore. Prurja e një morie të dhënash koreografike të përzgjedhura me kujdes, të mirë ruajtura apo të cënuara vetëm fare pak nga vitet, i ka mundësuar profesor Ramazan Bogdani, studius i shquar, njohjen dhe interpretimin shkencor të përbërësve dhe të premisave morfologike të praktikës koreografike. Kapaciteti vital i mushkërive të mjeshtrit Bogdani frymon përmes ekspeditave dhe hulumtimeve etnokoreografike në Bullgari e Itali, për të nxjerrë në pah të përbashkëtat dhe ndryshimet midis etnofolkloristikës shqiptare nga njëra anë dhe asaj makedonase e rome nga ana tjetër, për të angulur sondën kërkimore në ngulimet etnokoreografike dhe historike në zarë të Kroacisë, e për të mbyllur spiralen, jo thjesht ciklin, në Shqiprinë e Veriut, pra në atë më mëdhe. Faleminderit. Në shkurt të vitit 2012, në faqen e fundit kolanës etnokoreografike që përfshin 6 vëllime, profesor Bogdani shkruante: "Më tej edhe po të kem shëndet, nuk besoj të avjoj veprimtarinë time shkencore, mjaft në. Koa dëshmoj se këtë betim publik që mbartët e lodhje dhe mërziti, a i e haroj. Me sa duke tortës madhështori mungon të edhe qershia, diaspora etnokoreografike që po promovojmë sot." Kështu pas 54 vitesh, profesori nderuar përfundoi mes lagështirës dhe rësirës, duke harruar në emër të pasionit dhe punës, emrin, titujt, shëndetin.
është një festar i madh kombëtar, por është edhe më shumë se festar kombëtar. Vallja e Shkëstanit do të duhej sot të ishte në mbrojtjen e UNESCO-s. Mbasi erdhi dhe kaloi disa reprezalje këtu në Shqipëri, më në fund i u dha drejta për të studiuar dhe mbaroi fakultetin gjuhë letërsisë shqipe. Mbas mbarimit të fakultetit, ai krijoi familje këtu me një beratase dhe përmetare, më fal. Përmetare dhe mbase kjo ishte edhe që Gjoka nuk u largua më nga Shqipëria dhe vazhdon të jetë sot e këtë ditë të jetoj këtu. Lidhet e mia me Gjokën nëpërmjet librit të tij dy vëllimshe mbi 1000 faqe për Shestanin. Shestani është një zonë me 15-16 fshatra, të cilët para 300 vitesh një pjesë e mirë e tyre kanë emigruar dhe janë vendosur në zonën e Zarës, që sot quhet Zadar, edhe më pas u vendosën në fshatin Arbnec. Dhe unë, duke pas kontakte me disa nga këto familjet, u lidha edhe me veprën e tij Shestani dhe bëra disa analogji me Shestanin, me fshatrat e Shestanit, me fshatrat të afërta, qoftë edhe fshati për shembull Obot, që janë të Krahinave, Anajmalit, Rrancës dhe Shkodrës, dhe mundova të bëj diçka. Ky është Gjokër, të cilën unë e falenderoj për atë ndihmës madhe që më ka dhënë. Dy fjalë për këtë profesor të madh, që sot na ka mbledhur në ditëlindjen e veprës së 19, që rall kush mund ta bëje këtë pasuri për t'ja dhuruar kombit. Të nderuar akademist, profesor, të nderuar profesor Bogdani, të nderuar studius, unë nuk do të zgjatem në trajtimin e veprës tuaj, sepse folëm para folësit, por dhe shatë të thëmë se ti, profesori madh, ecë si një kolombë ndacak duke kërkuar etnografin jo vetëm brenda trojeve shqiptare, por edhe në trevat shqiptare që ndodhen për fatin e keq lat trullit, që dikur i lirët shtrieshin nga bregdeti ynë e jonë, e deri në brigjet e Danubit, dhe ti gjeta atje duke prekur me shtirt, me zemër dhe me mendje, dhe sot i dhuron kombit këtë visar të çmushëm këtë thesar. Profesor Bogdani, o mjeshtër i madh, për uljemi para teje me adhurim, o profesor Bogdani kuror Ladije, ti je kanga dhe valje poplit tim, simboli shenjt përmendore urtësie. Poplit i dhurove të ndryshmin thesar, o mjeshtër i madh profesor Bogdani, veprat e tua të larë me arë, në gjoksin e kombit sigur diamanti. Profesor Ozoj fuqishëm i maturis, penën lyer në djers e shpirt, 20.000 faqet etnokoreografisë atë dheut dhe kombit i japin drit. Forca e mendjes të cili shtigje, të dhurosh kulturës këtë pasuri, veprat e tuja reze drite e krashtiponje në katërsi. Përshëndetje. I'm sorry, my apologies. I didn't expect to be able to speak today. Përshëndetje, unë jam Iris Elezi Kinase, Thomas Logoreci Kinase. Është kënaqësi që jemi sot këtu me ju. I'm going to go for it. Please. Okay. Para dy vjetësh kemi filluar një iniciativë, projekti Kinemas Shqiptare, Albanian Cinema Project, me cilin kemi filluar restaurimin e filmave shqiptar, duke provuar të ndihmojmë sa më shumë që ne mundemi arkivin e filmit. Në të njëjtën kohë me partneret tan Kudo, arkivist akademik, kemi krijuar marrëveshje me shkollën time të vjetër New York University, dhe ata kërkuan që të bashkëpunojnë me arkivin e RTS-s, që gjithashtu është në gjendje shumë dobët. Dhe një nga filmat që propozua është, në fakt, jam shumë e lumtur për këtë gjë, një nga filmat e profesorit. Kështu që shëndetje të gjithëve. Në radhë të parë i falenderoj për pjesëmarrjen tuaj, që gjetët kohën dhe erdhët të na nderoni.
Për mua është me të vërtet një kënaqësi, jam shumë e lumtur që ndodhem pranë jush, që ndaj këtë moment me ju, me familjen time, me të afërmit e mi dhe me shumë personalitete shqiptare. Sigurisht shumë emocionuar dhe nostalgjike njëkohësisht, sepse herën e parë dhe të fundit që jam ndodhur në këtë sallë ka qenë vitin 1998, për urimin e tre librave të babit. Vitet shkuan dhe në 2014 jemi rimbledhur sërish për promovimin e librit të 19, domethënë 16 vjet më vonë. Sigurisht vitet kanë kaluar dhe puna e babit nuk është ndalur kurrë. Gjithmonë me një përkushtim, shumë punë, me një vullnet të jashtëzakonshëm dhe mi të gjitha me një pasion të zjartë. Dua të falenderoj këtu dhe maman time që e ka suportuar jashtëmase shumë për gjithë të punë, Zotin Agronsi Amini që e ka ndihmuar gjithashtu nga ana kompjuterike. Ndihem shumë krenare që jam vajza jote, që të kam të baba. Të falenderoj për këto vlera, për këtë pasuri, për këtë thesar që i ke lënë kombit ton, kulturës, artit shqiptar, të uroj jetë të gjatë, të lumtur dhe shëndet të plotë. Faleminderit. Më mbledhur në një gëzim, në një gëzim që për pas mendimin tim provon atë moton e famshme, realiteti nga ndonjë herë jashmalon edhe ëndrës. Nuk disa prej nesh, po edhe egzami vetë, do t'a kishtë e nëmëruar të të mi, do t'a të në tojza, të në të më vjetë, në që një me për kresin të të vjetë. Ajo që më bëmë mua për shtypje, do t'a cipsojnë fenomeni Ramazan Bogdan. Si fenomen? Fenomen për me që për të regusit, nga 95-a, në fillim të 2014-ës, gati 60 vjeç, si fenomen, në një moshë, 63 vjeçare, dhe 80 vjeçare, për të gjithë mbyllin librat, ose i heqin tutje, punon, si me pak shok profesor në Shqipëri, për të bërë realitet atë shprejnje në madhe, që fjallës mund të fluturojnë, por shkrimet të vesë. Pratë nga njëzit nga kapitetit, do të citoja të shprejnë e tashme të vrashu. Ngrita një monument në të fortë se bronë. Jemi ne dëshmitarë të 19 librave, po 19 librat janë në raftet e bibliotekës për 19 brezat të tjerë shqiptarës e në vazhdimit. Do me të në, jemi dëshmitarë të një pune që koha nuk do të afshi, por do t'i japë, do t'a mbuloj, do t'a jasoj, po do t'i japë shqiptarë. Kjo për mua është një gjithë shumë e madhe. Nga nga tjetë fenomenin të Bogdanit më duhet të shikoj në pikpamje të asaj që kam dhirë të zanë. Ramazani ka pas ndjeshëmëri, atë ndjesi e identiteti të sardës të Bogdanit. Ashtë e dikush thotë, është një mbiemër i madhë, është një mbiemër i shtërë, e ka dhirë dhe në Hungarinë. Por në do të doja të lidhja dhe me një fenomen tjetër. Lështin e Bogdanëve, simboli i familjes, nuk ishte shqiponi, ishte darra, zërrim, me darre madhe shaktuar me një trumë të madhë, që zinte krejto bori, ku dua një vete rogu së minë. Dhe unë, me që kam dhe profesorin tim të arkeologjisë, po guzoj të tërë, darda dhe dardanët nga Kosova, ku gjenë historikisht Bogdan, nga një indë i fort i komit. Nuk do të dim për lagështirën e për prova që nuk të vërjeta.
Jeta Dardanët, Bogdanët, dhe gjitha të mbi emra shqiptarë, familje së më dharë, që i kemi fijet ence, ato fijet e qilimit, do rojnë dhe kanë përfjetuar, sepse kanë në DNA në vetë të gjithë historinë e tonë. Kongë e tim të të një, prej të gjallë në të, prej lindjeve, prej vështërësime e vitë. Kështu që në të kuptim, e gjej profesor Bogdani si fenomen, por do cilësoj e rejtë. Rumbyra në shtime Bogdanëve, sepse jam nusa, prezentimin e parë për Ramazani e ka marrë jo nga në në të vëti. Ramazani, se është vitru e ka dëmë në shtetë, e ka marrë nga nëna që e rritë. Dhe më thoshte, ka një dashuri të shetë, ka një përkujtjesi, ka një ndjeshmëri, është aqë një zorë, zani me të vetën, sa jo, me thëmë të drejtën, do të tja respektonte atë bukuri, atë dashuri shpirtërore që kishte. Me ko pash, zani ishte sa i dashur, me familje, që i kam të këtë të tërë, atë dhe i dashur dhe i respektuar me ta. Të rishafër profesor Ramazani, ndihesh inderuar, ndihesh enderuar, ka savoir-faire-in e vetë që të francezin, mënyrën e sjelljes, të tjilë që kryon një mjedis të bukur, një mjedis fisnikësh, një mjedis që të ngrof dhe, këtë unë, njerëzit rriven dhe të vetjo. Dhe të aspekt në shofë që jo rastësisht, këtë djarë u pozicionua në muzikë. Në temi dhjua shpesh, muzika fisnikëron shpirtin. Muzika fisnikëron shpirtin e këti kombi e këti popullit. Muzika fisnikëron e shpirtin e zanit. Po të shpia e zanit ishte muzikë. Thoni mua ju që si ishte muzikë e ema. Më thoni mua ju që së është muzikë dhe të portë në bukur e shenga. Bukurie të popullës, po dhe të familje stonë, ku bëjnë pjesë. Ne zanë si shpikë, si familje. Të falenderojmë një për libra tjeshtë, që i dhe popullës dhe kongë. Këto janë pasurie të gjithëra. Po ne të falenderojmë për atë qëndrim të ngrohë që kemë bajtu në gjdo moment me ne. Sa i pranishëm të qënë, e dim të gjithë ne. Sa bukur i në zhidur që është me dashuri dhe me mirë njohë. Në këtë kuptim të zanë, ke gjithë urime tona, ke gjithë urime të këtë popullë, oke dhe urime të atyre që do të bimë pasë. Jetë lumëtur dhe sa më të gjatë. E kam njoftu në vitin 1952 në grupin e valëve të Filharmonisë Shqiptare, kur unë u pranova si valtar bashkohës me profesorit. Asë njerë nuk më ka shku mendja që kjo njeri i thjesht, i urt, i mënqur, të bëhet ka që madhë. Të bëhet ka që madhë, ta të mbledhi 19 herë burra, intelektual, profesor, doktor, akademik, në këtë salë të mërkullushme për promovimin e veprave tia të pavdekshme. 19 vepra. Kur mbushi veprën e 18, unë i thashtë, si mikë, po them ndalu, ke nevoj për pushim, je lodhur shumë profesor. Më dha fjallën, Recep tha, do të pushoj. Po ja që nuk pushoj. Nisi i vepër në 19, edhe kjo më befasoj shumë. Ndërko që në tjere të shkrunim gjerat vogla, a i me veprat më dha kardinalje. Edhe në ndjerë përseri. Nuk duhet përseris para folësit, se folën shumë bukur, njerës shumë të pregatit të ndëru, por ama në sakrifica të më dha që ka punu kjo njeri, me përkushtim, me pasion, rallë studius, një historinë në koreografisë shqiptarë, absolutisht, etnografisë, por edhe të studiusit shqiptarë është unikal. Profesor, doktor Ramazan Bogdani, mjeshtër i madh, është unikal në Republikën e Shqipërisë. Ju falenderoj për mirë se ardhjen, ju falenderoj për gjithë ato fjalë që thatë, por unë jam Jo Ramazani,
por biri i ish institutit të fortorit dhe ish institutit kulturës populore. Biri i ish akademisë së shkencave, biri i kësaj sale që më rriti, më edukoi dhe më bëri kaq nder për të qenë ky që jam. Unë mundova që tradita pesare jam munduar që t'i mbledh, t'i botoj, por gjithmonë në një bashkëpunim të ngushtë me profesor doktor Agron Xhagolli. Më kujtu sistemin ndërkombëtar Laban, legjë anësore, kur atëherë unë e pata përvetësu për një 4 vjetë e gjysë, dhe përja shifësha dhe përja tregoja dhe shifte Ema, Ema më thotë dikur. Më mirë të të shemësuar të gjuën kinesë që thë, se sa më more me të sistem. Unë do falenderoj njërë të veçantë kryetaren e Akademisë së Shkencave, profesor doktor Muzaffer Kërkuti, i cili është tani që. Sikundër akademik Kopi Kyçukun, gjithashtu generalin, mikun tim të ngushtë, Rahman Perlaku, gjithashtu doktorin tim të nderuar, Nesti Kondili, duke përmendur edhe bashkëshortët Logoreci, por posaçërisht përsëri. E Shela jeton dhe punon në Gjenevë të Zvicrës dhe erdhi posaçërisht për të qenë pranishme në këtë përurim libër. Ama unë nuk mund të arroj të që më thanë edhe për tim futbolistin e shkëlqyer Erjon Bogdani. Ishala dhe se të nabohet gjelos Pinjaku tjetër Adrian Bogdani. Me qenë se e kam shprehë në një nga librat e mi, kur jam ndodh bashkë me të nderuarin profesor Xhagollin, te kalbreshët e Italisë, kur një shoqërus më prezanton si xhaxhaj i Erjon Bogdanit, auditori thot, pse na thua për Erjon Bogdanin? A i ka ardhë në Itali, të kalbreshët, a i nuk është eri, por neve në ka ardhë Skënderbeu. Nuk po zgjatëm, ju falenderit, ju falenderit, ju falenderit. Nderuar pjesëmarrës, autori ju fton në një koktejl modest. Verdade.
Zoti Ramazan Bogdani, profesor doktor mjeshtër i madh, etnokoreolog. Faleminderit për prezencën në studio. Ju jemi edhe profesor Ramazan Bogdanin me një botim të ri për diaspora etnokoreografike. Urime për këtë botim të ri do më japësh mua se më duhet ta fokusoj. Unë do preferoj përpara kopertinës të përcjell këtë një herë, sepse jeni marr gjatë kanë botimet. Botimet, në të marr gjatë botimet. Me kolanën. Së fundmi, profesor doktor Bogdani ka nxjerr diasporën etnokoreografike. Për çfarë konkretisht keni përcjell në këtë botim të ri, zoti Ramazan? Unë pata një kënaqësi, pikërisht dje u bë dhe përurimi i këtij libri në sallën Alex Buda të Akademisë së Shkencave, ku pat një pjesëmarrje të konsiderueshme shkencore dhe artistike nga mjaft personalitete të Shqipërisë në përgjithësi, por edhe nga bota e jashtme. Qartë. Në këtë vëllim, për herë të parë në fushën e etnokoreografisë shqiptare, kur në ana ime të paktën ishin botuar 18 vëllime, ky ishte i 19-ti dhe i fundit njëkohësisht. Që kur mos thuaj kur, se nuk e diet. Apo je i bindur që është i fundit? I bindur kryesisht. S'ka më lohati si në herë tjetër që mund të kem thonë dhe prap kam vijuar. Dhe ky libër për mua kishte një ankth të mbrendshëm për të prek diçka nga diaspora dhe më konkretisht nga shqiptarët që jetojnë në botën e jashtme, të hikur prej shekush apo edhe më në kohën tonë sot, që si çdo njeri kanë edhe ato gëzimet, hidhërimet e veta dhe kryesisht i jetojnë këto në pas të traditës së tyre shqiptare. Dhe pikërisht unë pata rastin dhe fatin që ta e zëvroj edhe këtë pikë përsa i përket diasporës, por kur në kurrës në formë shtërruese. Është një problem i hapur që ka mjaft baza, ka mjaft dukuri në botën e jashtme. Në këtë rast un kam bërë objekt 4 kapituj, mënyrë të veçantë janë këto traditët etnokoreografike në një fshat mandrica të Bullgarisë. Është po e njëjta fushë në disa fshatra apo në zonën e Zadarit, Zarës të Kroacisë, disa fshatra, për të mos thënë shumë fshatra në Arbreshët e Italisë, ka edhe një aneks për sa i përket përngjasime apo veçorive në fushën etnokoreografike për sa i përket shqiptarëve, maqedonësve edhe atyre me rom në Maqedoni. Profesor, etnokoreografia në kuptimin e saj konkretisht çfarë përfaqëson? Thjesht kostumografin, çfarë përfaqëson si term? Jo kostumografin, por nëse flasim koreografia është vallja. Nëse flasim etnokoreografia është studimi i vallës popullore. Por pikërisht fjala etno është një nocion i përdorur në shkencat shoqërore, shqiptare dhe më gjerë, ku fletë për të dhanat në specialitetin përkatës, përsa i përket anës etnografike, gjuhësore, folklorike, kostumografike, etjera, etjera. Pra, shifet valja në një veshët përgjithshme, ndaj edhe kjo përbën një fushë të veçantë në shkencët shoqërore, albanologjike dhe më gjerë. Dhe më gjerë. Dhe është në grupet e interesit, është më shumë për pjesën e artit të kësajt, profesor, kujt i shkon ky botim i ri? Ky botim i ri i shkon kryesisht, për të më thënë kryesisht, valleve, popullore shqiptare. Valle popullore shqiptare dhe ata që interpretojnë dhe performojnë këto. Po, sigurisht, në radhë parë këtu flitet për traditët e lashta, për traditët etnokoreografike, për traditët e hershme, për këtë pasuri shpirtërore, kombëtare në fushën e shkencave albanologjike shqiptare. Po pse e keni mbyllur kolanën e botimeve tuaja me diasporën? Nuk e patë mirë juve, kolana ka qenë paraprakisht me 6 vëllime, po? Dhe janë në mesët e 6 vëllimet, ku thuhet etnokoreografi 1, 2, 3, po, 4, 5, 6, dhe mbasi ka përfunduar kjo etnokoreografi, ku unë kam deklaruar që mjaft më, unë luta nga ky definicion. Pas ke thënë dhe njëherë mjaft më. E kam thënë njëherë, për nëse them më, dhe pastaj vijoj me këtë vëllim për diasporën që unë e kisha dhe njëherë, po e përsërit, kisha një pengë për të folë diçka edhe për shqiptarët në botën e jashtë. Dhe konkretisht në shumë treva që i përmendës? Konkretisht në këto që i përmenda, por jo shtarruse, nuk kanë vetëm këto, ka shumë e shumë
të tjerë. Edhe shumë e shumë të tjerë. Që nuk mundet të pregën. Nuk mund të ezauron nga një njeri ose në një botim të veçantë. Për shembull, po të marrim neve diasporën në Greqi, ka një fush, ka një popullat atje, mjaft të hershme, mjaft interesante, që mbart edhe këto tradita të kulturës shpirtërore, në fushën e vallëve dhe më gjerë, në mjaft të shtrirje, mjaft gulime të territorit përkatës. Megjithatë, profesor, ju keni bërë një keni mbyllur botimin e 19, më thatë. Po. 19 botime që i përkasin kësaj fushë. Keni qenë valltar, solist, koreograf në Filharmoninë Shqiptare, në Teatrin Operas Baletit, punonjë shkencor, etnokoreolog, në ish Institutin e Folklorit. Një botim të fundit për jetën tuaj, keni mbresa pa fund, keni kaq vite. Mbase mund të më ketë ngacmuar dikush, ndonjëri, por unë nuk ja kam lejuar dhe nuk do ja lejoj derisa të jem në këtë jetë. Më pas nuk e kam në dorë, unë e kam të tjerët. Për efekt modestie, që e kam të tjerët në dorë, po. Nuk do e kisha një dëshirë të tillë. Dhe në fakt nuk do e kisha, thot profesor Bogdani, me shumë botime, siç janë 6 vëllimet e etnokoreografisë, e kam mbyllur me këtë që është diaspora, që i ka dhënë kushtet, apo edhe botime të tjera që i referohen kësaj fushë, të njohin vallet tona, folklori koreografik i Asit, në truallin e valles popullore, shpirti i popullit në valle, dhe që kanë filluar botimet që nga viti 1976, unë personalisht nuk isha lindur ende në vit profesor, dhe që përfundojnë në 2013-ën me diasporën etnokoreografike dhe që kam përshtypjen që si çdo gjë tjetër është lënë pak në arrest këto vitet e fundit. Është më së vërtet. Duhet të jerë përparësia i takon ish Institutit Folklorit, ish Institutit Kulturës Popullore. Janë ish, nuk funksionojnë më. Ish sot janë shndruar dhe njihet Instituti i Antropologjisë Kulturore dhe Studimit të Artit, pranë Qendrës së Studimeve Albanologjike dhe duke qenë punonjës në këto institucione për rreth 38 vjetë, këto janë prodhim i Akademisë të Shkencave, edhe ky është për një nder i madhë imi, sepse nuk është tashmë vetëm idetë, mendimet e mia, por është edhe një trajtesë me figura tepër të njohura në shkenca shqiptare, si që është Aleks Buda, Alfred Uxhe dhe Mitë Shuderiqi, të cilët kanë qenë pjesë përbërëse të redaksive përkatëse, kur janë edhe analizuar një pjesë e mirë e botimit të këtyre vëllimeve. Botimit të këtyre vëllimeve. Botimet cilat vinë dhe profesori thashë i fundit, ka vënë një bast publik, por unë jam pak skeptik, do të ngacmojnë ndoshta edhe miqt apo edhe të afërmit e vetë me prirje edhe nga sporti. Apo jo. Unë kam kënaqësi që në këtë libër ja kam përuruar, ja kam dedikuar mikut tim, kolegut tim të kahershëm Ferruh Koka, që unë e përcaktoj, si që përcakton të dhe i Ferruh Bej Koka, dhe në mënyrë të veçantë do kisha kënaqësi sepse pjesë përbërëse e këtij vëllimi të fundit është edhe janë edhe mendësitë e vajzës sime Ershela Bogdani, e cila punon dhe jeton tashmë në Zvicër, sikundër edhe bashkëshortës sime këngëtarës Emma Qazimi Bogdani. Faleminderit, profesor. Ishte kënaqësi në këtë rëfim interesant për një fushë e cila pak preket. Thank you.